Një gruje, duke e la një xhenaze, a merr vesh, ju paska ngjit dora për xhenaze. Të rraksh, ju ka ngjit dora. E kur e ka ngjit dora, hakat me shkep, s'un pe shkep dorën, apo pi, pi xhenaze. E qëta e prit me dalë xhenazja, s'ka, prit, s'ka, prit, s'ka, kur hinë mrena, kur kshirin, ju ka ngjit dora. Bin hall, çka me bo? A me prej xhenazën, a me ja prej kësaj dorën? Shkojnë vetin njerëzit apo të, s'po din qysh me dhonë xhevap. Me prej xhenazën nuk ban. Se nuk ban do thot me damtue, do thot njerin e vdek. Po me prej njerin e, e gjallë, qysh me prej njerin e gjallë? Ka sebeb pse me prej njerin e gjallë. Vetin dijetarët nuk di, shkojnë e vetin imam Malik. Qëta, ha? Kur shkojnë e vetin Malikin, thot shkoni vetne qatë grujën, shka thonë mrena ati te la xhenazën. Shka ka menu në qatë vakt? Kur a konë te la xhenazën? Hinë e vetë, e këta. Thot, ti kur keve te la xhenazën, shka keve tu menu? Valla tha, unë kur kesh te la xhenazën, kesh tu thonë, e, ku ku për ti, ku ki me shkue, po, kurva e madhe që e konë ti. Edhe, thoj, valla qështu pas ka thonë. Thot imam Maliki, shkoni vetne, ajo shka pas ka thonë për xhenazën që ja konë kurva e madhe. A e ka pa dhe njëherë tu bo kurvni? Ha? Për mi thonë dikujna që je kurvar, ose që je kurvë, duhesh me pas pa, me sytë e tu. Shkojnë e vetin, a e ke pa dhe njëherë tu bo kurvni? Jo s'e ku pa, po shka kanë thonë njerëzit. Eh, masi s'e ke pa, po shka kanë thonë njerëzit, duhesh mi hongër 80 shkupi. Do thotë, kur kanë gjithë që dikujna, da një llaf, shka s'e ke pa me sytë e tu. Po leje që s'i ke pa, se për kurvni duhet 4 par sy me pa. 1, 2, 3, 4. 4 veta, që do me pas pa filanin duke bo kurvni, atëherë duhet me thonë filanit a kurvar, e asaj tjetrës me thonë kurvë. 4 ku ta shojnë, ama ku ta sheh veç 1 ose 2 ose 3, nuk pranohet dëshmia. A e kemi qartë? Thot shkoni jep janë 80 shkopi. Japin 80 shkopi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kur bëhet i 80 që prap ju shkepet dora. A e kemi qartë? Ju shkepet dora. Kur ju shkepet dora, thojnë njerëzit, për fikhin që e ka pasë, për diturin që e ka pasë kit, thojnë derisa është imam Maliki në Medine, mo fetva nuk jep kurkush. Ki veç duhet me dhonë fetva. Edhe çohen njerëzit pi kejt dunjojës. Ka ka pasë musliman në atë vakt, a në atë vakt do thot musliman ka pasë tek të erti, në Kinë hebere, tek të erti të na në Turqi, a përveç e ka pasë musliman tek të erti kejt Afrika a konë musliman, do thot e a konë Shpanja kejt musliman. E vinë a kupton prej Tunisit. Tunisia është 5000 km larg prej Medinës. Edhe i kanë pregatitur 100 pyetje për Imam Malikin. E prej atyre 100 pyetjeve përgjigjet vetëm 4 pyetje. Pi 100-ve 4 pyetje përgjigjet. Që ke alim, ha? I madh shumë. E i thojnë ato dijetarë. Po qysh kina mu kthy atë populli jonë ato ti çfarë hoxhe të madh dit, e na ti kina parashtru 100 pyetje ti veç 4 xhevape i ke dhënë. Qysh kina me thonë atyre që Maliki s'ka ditë me dhënë xhevap. Ka thonë shkoni thuni atyneve. Maliki nuk don me hi në xhehenem sebepi juve. A merr vesh? Thuni lirisht që unë nuk po du me hi në xhehenem sebepi juve. Që do katër i di, që do shko jep një xhevap, që do tjerat nuk i di, ato ne nuk hi në xhehenem sebepi dani kujt. Ama na çka? Na sina as ta i thoni vogël i Malikit apo këton, edhe ke xhevap dina me dhon. S'dina të na me dhon, se di, ke dina me dhon xhevap. E për atë arsye që akon që ki Maliki shumë hoxh i madh me emër, a çu kush edhe halifja i muslimanëve, Harun el-Rashidi, me shku me ngu ders te ai.